Shumë njerëz që ishën në armiqësi gjakmarjeje u pajtuan në këtë vend 30 vjet më parë. Ata ja dhan besën Anton Qetës dhe aktivistëve tjerë se u japin fund hasmërive mes vete. Verat e Lukës dhe ajo që ndodhi në këtë vend po shihen si shembull ideal që duhet ndjekur për t'u pajtuar edhe politikanët kosovar tashti. Por kjo sipas një pjesëmarrësi në tubim, zorse mund të ndodhë, jo vetëm se liderët aktual janë shumë të hasmuar mes vete, por edhe për faktin se tashti nuk ka një ndërmjetës si Anton Qeta. Lider ton pak duhet më avit, me ditë ku e janë konë të partë ton, plesh ton, edhe tash më ditë. A duhet nështë ta dikush me i pajtu këta? Vëllaj në mirë konë, mu që pasuat Anton Qeta ose dikush tjetër, konë mirë këta me i pajtu. Se politikanët e kanë të vështirë ta pajtojnë i natet me styre, e thot edhe një i moshuar nga Luka. 95 vjeçari Ahmet Thaçi është i bindur që besa e burrëria tashmë është larë nga ajo e njerëzve që falen gjaqet më 1990. Da tërë ka pot burra. Se burre i mërë ku të dhe fjalli nuk lullë për jetë. E tash jenë burra të hëmë po hëngështu, hëngështu. E pak ka si burra. Përveç pajtim të liderve, kërkes tjetër që kanë banorët këtu është edhe finalizimi i projektit të verave të Lukës, vend ky që më 1 maj 1990 mblodhi mira shqiptar. Me kontë të rësumë i pas edhe i pull pajtimit, edhe këmujt i lepetarët e zikreacionës edhe të në të në qecë, me pas këtë banë prapë se kule. Në kujtim të 30 vjetorit të ngjarjes së pajtimit të gjaqeve te verat e Lukës ishte para parë që këtu të mbahej një tubim i madh, por që dështoi për shkak të pandemisë.